Miqtë të Rreze Dielli, ju përshëndes përsëri, jemi këtu në hapësirën e fundit të ditës së sotme, mjeku për ju, ku do diskutojmë për problemet e syrit. Do të prezantojmë njëherë dy miq të cilët na rikthehen edhe në këtë sezon tonin të ri në Rreze Dielli. Pranë meje është mjeku oftalmolog Rubin Topi. Faleminderit që jeni edhe sot këtu. I shoqëruar nga zoti Nishant Taneja, specialist i retinës, oftalmolog, gjithashtu. Welcome. Sigurisht Rubin, ne do të mundohemi që dhe të diskutojmë dhe të përkthehemi njëkohësisht për të folur për atë çka kemi përzgjedhur sot. Diabeti është një nga sëmundjet, le të themi, shumë problematike që ka ndikim negativ edhe tek syri. Ne sot do të ndalemi tek ato negativitete që na rrjedhin konkretisht tek retina. Një moment shumë delikat, apo jo? Patjetër. Atëherë, shkurtimisht... Ose retinopatia diabetike e quajmë në gjuhën mjekësore, e emërtuar si patologji kështu. Po. Atëherë, shkurtimisht, diabeti nuk diskutohet që është bashkë me sëmundjet kardiovaskulare të tjerë, mund të konsiderohet ndër sëmundjet e shekullit. Po. Sepse ka gjithmonë më tepër një shfaqje në rritje, sidomos në vende të zhvilluara dhe në vende në zhvillim. Pra, mund të quajmë që ka lidhje edhe me mirëqenien në rritje. Natyrisht, duke qenë një problem i përkthyer thjesht për njerëzit që na ndjekin, një nivel më i lartë se ç'duhet i glukozës, pra i sheqerit, i cili qarkullon në gjak, natyrisht duke qenë problem i lidhur me gjakun, kudo ku ka në gjaku, pra në tërë organet, në tërë trupin, diabeti është i efektshëm, pra bën efektet e tij të dëmshme. Duke qenë kjo glukozë, ky sheqer i tepërt. Natyrisht ky qarkullim i gjakut është dhe në sy, posaçërisht në retinë, e cila është një cip nervore tepër delikate, mund ta imagjinoni si një cip e hollë e qepës, e cila ka rrjetin e saj vaskular dhe mbledh tërë informacionin, pa gjithçka që ne shohim, është si film i aparat fotografik. Pasqyrohet në retinë, pra në këtë cip nervore, nëpërmjet nervit optik sinjali i shkon trurit. Pra është si ai kablli i televizorit, ku po na ndjekin tani teleshikuesit, i cili e çon sinjalin që vjen nga antena tek ekrani. Pra është me fjalë shkurtra, po. Kjo për të qenë më të qartë. Dhe duke pasur rrjet vaskular të zhvilluar, është shumë e prekshme, duke qenë dhe tepër delikate si strukturë, nga dëmet që mund të sjellë diabeti. Prandaj, shumë shkurt, para se të japim fjalën profesor Nishant Taneja, i cili është specialist i mirëfillt i retinës, duhet patjetër një njerëz sapo diagnostikohet që është diabetik, të shkoj menjëherë të vizitohet tek një mjek oftalmolog, një mjek okulist, për të parë gjendjen e syve. Atëherë, duke qenë se zotin Nishant Taneja, profesorin e kemi specialist pikërisht për çështjet e retinës, atëherë të jemi pak, le të themi, dinamik dhe të qartë, konciz në ato që do të themi për sa i përket problemeve që shkaktojnë, cilat janë problemet që shkaktojnë diabetin në retinë dhe shkallët e gravitetit ose të rëndesës kësaj problematike. So, shortly, the main problems that diabetes creates in retina, and what are the scales of this? Diabetes mainly affects the posterior segment, the retina and optic nerve. It is broadly into two major stages. It can be non-proliferative or proliferative. In non-proliferative stage, which is the early stage, there is some swelling in the retina, which is easily treatable with some injections and laser. Proliferative stage, which comes after maybe 10 years of diabetes, is more severe and more difficult to treat. In that, hemorrhage happens in the eye. Pra, shkurtimisht, diabeti kryesisht dëmton retinën dhe nervin optik. Pra që janë strukturat fundore dhe nervore që përçojnë sinjalin të syrit. Ndahet në dy faza kryesore, të cilat pastaj kanë nëngrupimet e veta, por shkurtimisht janë faza proliferative dhe jo proliferative. Faza jo proliferative është faza më fillestare, pra ku dëmtimet janë më të lehta, aty ka thjesht një entje, një edem të retinës, ndërkohë që faza proliferative, që zakonisht ndodh mbas 10 viteve diabet e lartë, është faza ku ka dëmtime më të mëdha, sepse shkon deri në hemorragji të retinës. So, in addition, cataracts are more common. Problems of cornea are more common with diabetes. Cataract develops in diabetes. If retina problem is not treated, cataract surgery becomes more complicated. So the
best way is to get the checkup as early as possible and to detect the stage of the diabetes, what you are in. Por dhe strukturat të tjera të syrit, kuptohet që preken nga diabeti, siç janë krijohet më shpejt tek një pacient diabetik perdja në sy, që është problem shumë i përhapur tek njerëzit. Po, e gjejmë hasim shumë në patjetër, sidomos me moshën, por në këtë rast krijohet më shpejt nga diabeti, pra në një moshë më të re. E stimulon diabetin. Patjetër. Gjithashtu dhe kornea, pjesa e jashtme, pjesa e tedukshme, xhami i syrit që thonë njerëzit, dhe ai dëmtohet më shpejt. Cila është zgjidhja dhe këshilla që mund t'japim teleshikuesve, thot profesori. Sa më shpejt një diagnostikim dhe një përcaktim i saktë tek një specialist i mirëfillt i retinës, i gradës në cilën ndodhet gjendja e diabetit në sy. Po. Sapo ka mbritur një telefonat në studio, le të shohim se cila është pyetja që ka shikuesi konkret për ne. Alo, përshëndetje? Alo? Me sa duke telefonata është larguar. Po, mund të vijojmë me të tjera detaje. Yeah, now more in detail, Dr. Taneja? Yeah, for diabetes, in short, more than 95% of the diabetic patients, they get the problems in retina, if we consider the duration of their lifetime. So the first most... Sa po ka mbritur telefonata në studio, sorry, të dëgjojmë pyetjen. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Faleminderit zonjë që po telefononi. Cili është shqetësimi juaj? Po, shqetësimi im është se jam vizituar te një mjekë ruse në Maltëzi dhe më thënë që të është dëmtuar rutina e synit. Po unë kam sinozit, në edhe thënë ndoshta ndikon sinozitit, derisa të di nga ju më mirë. E kuptuam? Edhe një herë, pra, mund ta përsërisësh edhe një herë? Në momentin që i kanë thënë që është retina e dëmtuar, më pas çfarë do të bëj konkretisht? Pasi u tha që është dëmtuar retina, çfarë ndodh më pas? Për çfarë është më shumë e interesuar? Alo, zonjë, na dëgjoni? Po. Atëherë, pasi ju thanë që retina juaj është e dëmtuar, mund ta vijoni shpjegimin sepse nuk ju dëgjua mirë. Po, me thënë që më është dëmtuar rutina e syrit, më ka dhënë ca vitamina, po prapë njëjtë gjë. Unë shqetësimi im është se kam sinozitin që 10 vjeç, dhe ndoshta ndikon se më thënë edhe nga mjekët e Shkodrës që janë tërbulluar lëndjet e syrit. Pra ne desha të di nga ju. Po. E kuptuam. Zonja është diabetike apo? Ka ditë që absolutisht diabetike. Nuk jeni diabetike, nuk jeni diabetike. Faleminderit për pyetjen, zonjë. So the lady is saying she is not diabetic patient, but when she made a checkup in Montenegro, they told her that their retina is damaged. She is getting some vitamins for the retina, but still the problem is there. She wants to know what can she do. For the problems of retina, treatment needs to be done early, when the problem starts within 3 months, 6 months maximum. After that, once the receptor die, we cannot make a new retina. So if her problem is permanent for many years, many months, maybe improvement will not be there. But still, to stabilize, to save whatever vision she has, we have to stop the problem at that level. So still some improvement, stabilization is possible. So she need to do some investigations, angiography, even consult with the retina specialist, and to do the treatment which is required. Pra, problemi kryesor që hasim në çështja që ka të bëjë me retinën, është që në moment që retina nuk kapet në dëmtimin fillestar 3 deri në 6 muajt e parë, kuptohet në varësi të problemit, sepse nuk kemi vizituar. Nuk është vetëm një problem. Janë shanset më të mëdha që ky problem të stabilizohet apo të ketë një farë përmirësimi. Por duhet kuptojmë këtë, në moment që receptorët në retinë, receptorët nervor, që çojnë sinjalin, janë dëmtuar, ai dëmtim është shumë i vështirë të riparohet. Prandaj koha ka të bëjë shumë dhe ka efekt në këtë rast. Në këtë rast çfarë duhet bëjë zonja? Patjetër, thot profesori, të vizitohet një specialist të mirëfillt të retinës, të bëhen ekzaminimet e duhura që mund të jetë një angiografi e syrit e cila tregon sakt ku, si dhe çfarë është dëmtuar në retinë, dhe ekzaminimet të tjera, dhe në bazë kësaj të bëhet dhe trajtimi. Mund të ketë shanset përmirësimi dhe stabilizimi. Kjo është. Po, besoj që zonja ka qenë e qartë. Atëherë ne përshëndrohemi pak tek diabeti dhe tek ajo që filluam thoshim pak më parë që na u ndrej nga telefonata. Yes, you can continue where we were interrupted. Yeah, so first most important thing is when you are diagnosed with diabetes, whether you are type 1 young patient or after 60 years, as soon as you are diagnosed,
like you go to endocrinologist, go to ophthalmologist also, get your stage, what is the stage, and get the appropriate treatment according to that day. After that, your retina specialist will tell you how you have to follow up, how you have to come after for regular checkups. And in future also, 1 year, 2 year, as soon as the problem is starting again, to do little treatment rather than to do big surgeries if no treatment is done. Po, pra thelbi i kësaj që tha profesori, në vend që të bëni ndërhyrje kirurgjikale të mëdha, kur dëmi është shumë i madh, kujdesuni për veten, siç shkoni sapo jeni diagnostikuar nga diabeti tek endokrinologu, shkoni menjëherë tek mjeku oftalmolog, tek mjeku i syve, të përcaktohet sa nga një specialist i filtrit retinës, faza, pra grada në cilën është gjendja e retinës, dhe në bazë kësaj vendoset për trajtimin. Trajtimi mund të jetë me lazer, mund të jetë me injeksione brenda në sy, që quhen injeksione intravitreale, pra ku substancat të caktuara ndalin për parimin e venave dhe ndalojnë hemorragjinë e tjerë, deri tek në ndërhyrje në faza shumë të dëmtuara që mund të jenë ndërhyrje që tha profesori mundoni ti evitoni, pra ndërhyrje kirurgjikale të mirëfillta të retinës. Pyetja e fundit, sa shpejt avancojnë këto problemet e retinës në ndikimin e diabetit? How fast does the problems advance? If your diagnosis is made at the right time, normally it takes 5 years. When the diabetes starts in the body, after 5 years, you will have starting problem in the eyes. But here we get the patient, they have diagnosed 2 months back, and they have eye problem for 5 years. So that means diabetes was not diagnosed for 10 years. So seeing the condition, the level of healthcare in Albania, I think you should do the checkup as early as your diagnosis is made. Pra, mesatarisht, në mesataren botërore, në moment që diabeti shfaqet ditën e parë në trup, do 5 vjet mesatarisht që të japi dëmtime në sy. Por, natyrisht do t'i përshtatemi vendit ku jetojmë, dhe profesori sapo e tha shumë bukur, në Shqipëri, duke parë gjendjen e pacientëve dhe situatën shëndetësore, kemi shumë raste që ka diagnostikuar diabetin para 1 muaj, 2 muajsh, dhe syti ka shumë të dëmtuar, i ka të dëmtuar prej 5 vitesh. Pra në Shqipëri rregulli duhet të jetë ky, sapo e merr vesh që është me diabet, menjëherë të shkojë tek mjeku. Dhe tek mjeku. Menjëherë, sepse vin shumë vonë. Vin shumë vonë. Unë do kisha dëshirë të flisnim më tepër, por sot në fakt kemi pasur shumë dinamikë informative, kështu që e kemi kohën pak më të limituar. Po mund ta vazhdojmë, ndoshta është temë e rëndësishme. Patjetër, mund ta lëmë të hapur, ta vazhdojmë dhe në emisione të tjera. Shumë faleminderit që ishit këtu dhe që përgjigjem dhe pyetjeve nëpërmjet telefonatave. Thank you very much for being here. I falenderojmë dhe shikuesit që na ndoqën dhe sot në hapësirën e mjekut. Unë ju përshëndes dhe sigurisht vazhdoni që qëndroni në shoqërinë e programacionit në vjushmëri këtu në televizionin tonë Një Report.